Kosova dhe Serbia nuk po arrin të kenë një raport normal për shkak të kësaj së fundit. Marrëveshjet e nënshkruara nga të dyja palët nuk po respektohen nga Serbia, gjithashtu edhe po shkelen nga vetë ajo. Të gjendur në këtë situatë njashme po vazhdojnë të jenë ndërmjetësit e Bashkimit Evropian. Mos reagimi nga shkeljet e Serbisë ka bërë që Kosova ta padisë atë duke kërkuar veprim nga BE-ja. Publicisti Radhitit Triçështi ishin ndërmjetësuesit e BE-s nuk kanë deklaruar të dënojnë Serbinë, duke filluar nga heshtja e provokimeve të bandave serbe e deri tek drafti i asocionit të dëmshëm për Kosovën. Ndërmjetësuesit e BE-s tashmë kanë dalë hapur në mbështetje të kërkesave të Beogradit dhe kanë shtuar dozën e trysnisë ndaj Kosovës për të pranuar kushtet e palës serbe.